Mu gonxhe gjatë gjithë karierës time edhe sa kam qenë në muzikë klasike dhe bashkëpunime me profile të tjera të fushave të tjera artistike, gjithmonë ka bërë përshtypje publiku shqiptar në Shqipëri. Mendoj që janë më shumë të hapun me faktin që japin komplimente edhe rrugës, edhe në kafeteri, edhe në restorant, gjatë që më ka ndodhë këto gjatë procesit të festivalit, janë kritik shumë ma të mdhej, ma të guxëm shumë, publiku kosovar është më i heshtur. Është më i heshtur? Gjithsesi. Pëlqen në heshtja, mund të themi kështu. Edhe ajo është një... Mund të jetë edhe ajo. Një mënyre kritikës.